do bëj si magar. Ne të bëbëlësh. Kafshimin e ka më të fortë se të Leonit. Ullë. Ama dorën, tjetrën, ullë, shtrije. Quka. Ullë. Hajde këtë. Komandat që nushi Jack po ja jep pronari ti Gerti. Çu. Jack, çu. Au halita, çu. Gjeku tash e 5 vite është pjesë e familjes e Restelica, mirë po një lidhje të veçantë ka pikërisht me Gertin. Klyshin e kena që 5 vjet, tash po thuj se 6, edhe emrin e vërtet e ka Jack Daniels, emrin real, peshën goxha i ronë është, më të se kena mot, s'pedina sigur. Vërtet, lidhjen më të veçantë me to e kam unë, nuk është që e dojnë shumë, edhe motra. Këto e kemi marrë në karantinë që atëherë, si klysh, si goxha i vogël ju konë, bobël më ka dosht me gënjy, i thesha nuk rritët kërë, qysh peshet ashtë, po thot u bë si magar. Është goxha vështirë mu kujdes për to, sidomos për fillestarët që mojnë qenë, shnet të bëbëlësh. Sidomos për fillestarët që mojnë qenë, se ky kafshimin e ka më të fortë se të Leonit. Është 700 pjesaj e ka kafshimin edhe është bish që shpeshe, po viti por lyp shumë kujdes, ma zi se me mojt një fmi do me thënë. Ullë Jack, ullë. 21 vjeçari thot se qeni ti i dori në ndihmë në periudhat më të vështira. Në ka ndodhë dhe raste mi përjetu goxha bashkë që ka nejt gati si mu ko njeri, interesant. Dhe raste goxha dhe të vështira ka njerë. është një goxha një supertus emocional, edhe jo me një shok, po ma shumë se shok. Jack, hajde këtë, ullë, që për jepëm dhe, ama dorën, ullë, Gjiki, ama tjetrën, prit, rrëtë, mirë është, bravo qëk. Ky ka komandat, i ka krejt komandat, ato të sulmimit e krejt. Është goxha është i trajnum. Unë e këto e thirri kuazi mëdë, se kjo është shumë i doshtën, po njerëz edhe kofsht e krejt i largohen, kejt tutën pitina. A kështë krijes ma doshtën probleme me gjetë dikun. Gjeku është ndërqend më viral në rrjetet sociale. Ai mori pjesë edhe në klipin e artistit Don John. Po ka marrë pjesë edhe në spot e Don Johnin goxha e ka bu shok. Goxha e në shëshnu. Por, Gerti nuk është i vetëm në dashurin për Gjekun, edhe Orinda motra e tij shpreh një dashuri të veçantë për qenin. Unë edhe Gerti kryesisht kujdesem me veç na dët për Gjekun, për pastërtinë e tij në mënyrën që se qysh strehohet, me qa ushqehet, edhe dashurin që na jep çdo ditë Gjeku. Që del për para me njëherë, ka tjetër kujdes dhe këndaj motrës. Masani si racë është racë që duhet me ja prej bishtin edhe vesht. Në momentin kur ja kam prek, ja ka fillu me qajt e ku majtën prajnë, ja ku njësë me qajt me ta, aja afërsi ka qenë ma e madhe dhe ja kena njësë. Me pas një afërsi mbrojtëse nda njëni tjetrit, që patëm del për para dhe mbrojtëse. Kur është rrit ma i madhë në fillim, e kom shetit shumë, kur është rrit ma i madhë, kom pas një rasti ku pa qef me lujt me shumë qaj, edhe më ka ngrej pak si fort dhe nuk kom... Ja ka bu një shetitje rrëth ma hollës. Nuk kom guxu ma me marrë vet me shetit. Kështu që gjithë në përkrahjen e Gertit. Vëlla e motër nga Prishtina folën gjithashtu dhe për lidhjen e tyre të veçantë mes vete. Të e ngucë. Kazni. Këto ma shumë se vëlla e këm. Na edhe fmi kur jena konë shumë problematika, problemet i kena bo bashk, do me thonë dashnja, jonë u ka në mënyrë ma agresive në fillim, e stash ja kena njës mu lidhë shumë ma shumë shpirtnesht edhe me komuniku shumë ma shumë me njëni tjetrin. Është një pjesë ku nuk mëj me krasu me kërkan një temë, është i vetëmi njeri që mëj me besu.
edhe di që kur problemet si fmi nuk mi ka qitë, alo nuk i qëtë. I mojnë adellat. Po du mja bë shefin, po pa këto nuk ka jetë. Me pak fjallë. A bën ma shumë për ty, a bën ti për shumë? Allah e... Hajde motra se ma e sinqert. Të kalzën motra. Gerti ma shumë bën për mu. Në është edhe që jam ma e vogël, jam shumë prit familja me konë unë në qendër të vëmendjes, po nuk jem konë kur në qendër të vëmendjes si kur të Gerti. Gerti u kanë gjithë, më ka pas mes, veç mu më ka këshyre dhe gjithë u siguru që unë jam okej. Mu me pjesën tjetër, a? Unë në është shpirtnesht, mu i me boq mos për ta, po Gerti në aspektin që me arritu në njëtë dhe me imri majat, Gerti ka me kanë gjithë aty për mua dhe ka me ndihmu gjithmonë.